Problemet e pastrimit dhe ndotjes tashmë ka një zgjidhje të shpejtë. Eptisa, menaxhimi i mbetjeve, është një aplikacion për telefonat celular, i ndërtuar Enkas për banorët e zonës Berilindore dhe Gjirokastrës. Shkarko aplikacionin në App Store ose Play Store dhe në çdo kohë ti mund të dërgosh ankesën tënde, të shoqëruar me fotografi dhe koordinata të sakta. Mos humbo, komuniko me ne për një mjedis më të pastër.